محمد رسول الله. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم أما بعد. Të gjitha falenderimet, lavdërimet, adhurimet tona i takojnë vetëm Allahut mëdhnuar. Atë falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Dëshmoj se nuk meriton të adhurohet me të drejtë askush pas Allahut, i cili është një dhe i vetëm. Dhe dëshmoj se Muhamedi alayhi salatu wassalam është rob dhe dërguar i tij i fundit. Të nderuar vëllezër besimtar. Para disa javë kemi fol për muajin Shaaban, për vlerën e tij, dhe kemi përmendur se sa është e rëndësishme që në këtë muaj të jemi të kujdesshëm për kohën që kalon dhe për udhëzimet që çdo besimtar duhet i ketë parasysh në raport me zhvillimet që ndodhin në muajin Shaaban. Kemi përmendur se në këtë muaj janë prezantuar veprat tona, një raport vjetor për ne është bërë për Allahut mënduar. Kush jemi, çfarë kemi bërë, si e kemi gjendjen e kështu me radhë. Allahut nuk i duhet ky raport, ai është i gjithdijshëm, mirë po ky raportim me një aspekt është për neve vetëdijsin se asgjë nuk shkon pa u regjistruar. Të gjitha informatat për ty janë të regjistruara. Tërë atë që e ke bërë, tërë atë që e ke fol, tërë atë që e ke thënë, kudo që e sill e kështu me radhë janë të regjistruara. Raportohet për ty tek Allahu te bareke ve teala për të vetëdijsuar ty që të përmirësosh regjistrin tënd para daljes përfundimtare tek Allahu për llogaridhënie ditën e gjykimit. Prandaj udhëzimet e muajit Shaaban kanë qenë udhëzime vetëdijsuese dhe nga ana tjetër udhëzime përgatitore. Për faktin se ky është muaji i fundit para muajit Ramazan. Pas muajit Shaaban pason muaji Ramazan. Andaj muaji Ramazan është muaji i aktivitetit, është muaji i veprimeve, i angazhimeve për kushtimit vazhdueshëm. Dhe tërë këto varen nga dinamika e përgatitjes që te ke treguar në muajin Shaaban, madje në muajt e mëhershëm. Tashmë jemi në prag të muajit Ramazan të nderuar vëllezër, dhe të gjitha fjalimet, ligjërimet tona meritojnë që të jenë në shërbim të këtij muaji, në shërbim të vetëdijsimit për këtë muaj, në shërbim të përgatitjes, shfrytëzimit maksimal të gjitha mundësive dhe ofertave që Zoti xhallahu ala i mundsoi që të vinë së bashku me këtë muaj. Është humbje e madhe që me humb këtë muaj. Është mundësi e madhe ta shfrytëzosh këtë muaj. Është në dorën e secilit se si do t'i qaset ditëve të këtij muaji, si do ta organizon këtë muaj dhe si do të del në fund të këtij muaji. Shikoni sa shpejt shkoi muaji Shaaban, njëjtë do të shkon shpejt edhe muaji Ramazan. Javën e ardhshme, pikërisht në xhumën e ardhshme, vetëm se jemi agjërueshëm, pasi që dita e parë e muajit Ramazan fillon me 19 shkurt. Dhe Ramazani të ndërvëzër sjell shumë mundësi të mëdha të ndryshimit në të gjitha nivelet për besimtarin. E ndryshon gjendjen e tij të brendshme, e ndryshon besimin e tij, e ndryshon mendimin e tij, e ndryshon fjalën e tij, e ndryshon veprën e tij, e ndryshon raportin me Allahun, me njëri tjetrin, e shumë aspekte të rëndësishme të jetës që ka nevojë të përmirësohen, që ka nevojë të ndryshojnë ato. Muaji Ramazan i ka udhëzimet e mjaftueshme për ndryshim dhe për përmirësim. Prandaj, në këtë sofër të begatë të udhëzimeve për ndryshim, nuk duhet të ngritemi të uritur. Nuk duhet të dalim nga ky muaj të privuar nga këtë mundësi. Prandaj, të gjitha udhëzimet të nderuar vëllezër janë në shërbim të vetëdijsim, janë në shërbim të vetëdijsimit për çdo besimtar që ta shfrytëzon këtë muaj si duhet. Ky muaj të nderuar vëllezër ka vlerat shumëta, ka mundësit shumëta. Një nga ato që dua ta përmendi sot, e do të shpalosim e të tjera inshallah në gjumat e ardhshme, është se ky muaj
e ka në vetën e tij agjërimin. E agjërimi është braktisja e ushqimit edhe pijes gjatë ditës dhe marrëdhënieve intime bashkëtorë. Besimtari dhe njeri përgjithsisht i varur njëtën e tij nga ushqimi dhe pija. Dhe me një aspekt kufizohet shpesh herë për shkak të ushqimit dhe pijes. I kufizohet ndoshta televizja, i kufizohet shumë veprime për shkak se është i varur nga ushqimi dhe pija. Vije muaj Ramazan që këtë besimtar, i cili ka një varësi nga ushqimi dhe pija, jo me pavarësu nga ushqimi dhe pija në kuplim total, por me i thënë se ti ki forcë mjaftueshme, ta dominosh edhe këtë kërkesë, e lërë më tjerat. Nëse këtë kërkesë esenciale të ushqimit dhe pijes, ki mundësi me dominu dhe me menaxhu gjatë ditës pa ushqim dhe pije, kjo tregon se ti ki forca të tjera të mbrëmshme që të mundësoj me dominu edhe epshët të tjera, edhe kërkesët e tjera që ti ki varësi për tyne. Me një fjalë të ndërvëzër, ky muaj e mbjell tek besimtari lirin që ati i duhet, pavarësinë e tij, që ai të ngritet mbi epshët e tij, të ngritet mbi kërkesat e psharake, material dunjas, të i rikthehet realisht njeriu vetes së tij. Të bëhet ai që duhet me qenë, të jetë ai për çka Allah e ka krijuar. Prandaj kush është ai që nuk e don lirin? Kush është ai që nuk don me qenë i lirë? Sa ka njerëz sot jetën e kësaj bote që kanë varësi me të vërtet shqetësuese, brenguese nga gjërat caktuara të dunjas. Ka njerëz varësi nga pijet alkoolike. Ka njerëz që kanë varësi nga, interneti, varësi nga rrjetet sociale, me orë mbeten to. Kjo është varësi, të ka rrobnu rrjetet sociale. Nuk po të lënë më marrë me gjërat e dobishme, nga se po kalon kohë të madhe në rrjetet sociale pa kur far kuptime dhe dobije dhe përfitime. Ka varësi nga droga, dikush ka varësi nga televizioni, dikush ka varësi nga duhani, dikush ka varësi nga kjo kështu me radhë. Një varësi që pa e dëmton, një varësi që pa e ngulfat, por ja që nuk e gjen forcën mjaftueshme të çlirohet nga kjo varësi, të shpall pavarësinë e tij njerëzore, intelektuale, shpirtënore në raport me këto kufizime që ai e kupton se po ja ngulfatin në jetën. Prandaj vjen Ramazani si një forcë suportuese, si një forcë që e përkrah besimtarin, që ai tashmë ta shpall pavarësinë e tij mbi këto varësi dominuese, ngulfatëse, që po e ngulfatin produktivitetin e tij, po e ngulfatin zëvshmërinë e tij në raport me punët e mira dhe gjithë ato që ai duhet t'i kryejnë këtë botë, po që ja nuk po ja del për shkak se shumicën e kohës apo shumicën e energjisë dhe forcës ja marrin ato që ai ka varësi për tyne. Sa ka njerëz që e din se një punë që po bën është e keqe dhe don më u pendu, mirë po gjynzohet përballë varësisë. Nuk kam mundësi, nuk di si t'ja bëj, jam penduar dhe jam kthy. Realisht i mungon forca me dal nga kurthi i kësaj varësie. Prandaj të ndërvozër, Ramazani është muaj që ti në këtë muaj tashmë realisht i zbulon forcat reale që i ki. Kupton se e mund shmërt. E mund shmërt me nejt pa bukë e pa ujë. E mund shmërt me u fal natën. E mund shmërt me u pendu. E mund shmërt me braktis në një haram caktuar e kështu me radhë. Janë të mundshme. Mirë po, të mundshme atëre kur bëhen me Allahun dhe për Allahun xhalla xhelaluhu. Jo vetë s'ke mund me dal kurr, as kimi me dal kurr. Mirë po kur me Allahun bëhet dhe për hir të Allahut bëhet dhe në rrugt të Allahut bëhet, atëre bëhet e mundshme. Atëre bëhet reale. E pikërisht Ramazani i përmbledh gjitha këto. Ramazani të mundson me qenë me Allahun. Dhe Ramazani nuk agjërohet për askë pas për Allahun. Dhe Ramazani është një shenjë në rrugën e Allahut te barekuhu teala. Andaj gjitha elementet e duhura për të mbledhur fuqitë mjaftueshme që t'ia dalim në raport me varësitë tona janë të përmbledhura në muajin e shenjtë të Ramazanit. Prandaj le të mbetet kërkesa kryesore, le të mbetet të nderuar besimtar, insistimi kryesor gjatë muajit Ramazan, rrugtimi drejt lirisë dhe pavarësisë shpirtënore, morale, madje intelektuale, që njeriu të dalë në nivel tjetër mbi materialin, mbi epshin, mbi kënaqësinë e përkohshme, në një botë tjetër të kënaqësive të përjetshme të asaj që Allahu xhallahu ala i ka premtuar edhe në dunja, pastaj edhe në ahiret. Muaji Ramazan të ndërrozër, sikur që përmenda, sjell mundësi të shumta. Nga ato mundësi është edhe
mundësia e mirënjohjes dhe falëndërimit ndaj Allahut mënduar. Fillimisht për mundësinë që të agjerojmë, nga se nuk kemi të vetëdijshëm, madje kena problem të vetëdijsojmë deri në fund se çfarë vlerë është Ramazani, se çfarë mundësi është Ramazani. Por do ta kuptojmë këtë ditën e gjykimit, ditën e shpërblimit, ditën e marrjes së dhuratës hyjnore nga Allahu te barekuhu teala për agjërimin që kemi kryer në muajin Ramazan. Prandaj njëri me ditë çfarë vlerë ka me arrit Ramazanin, me mira, me qindra mira, ndoshta miliona herë, po të ishte mundësia, do t'i thonë të Allahut elhamdulillah, elhamdulillah, me zemër e me shpirt e me gjuhë e me tërqen e ti, po të ishte i vëmendshëm i vetëdijshëm se çka do të thonë me e prit muaj Ramazan. Ne këtë Ramazan e presim në mungesë të familjarët, në mungesë të dashurve tonë, ndoshta jashtëm do të jetë gjithashtu në mungesë, nuk mund të jemi, nuk i dihet. Andaj mundësia që edhe Ramazan ta shtosh në veprat tua të mira, t'ia shtosh jetës tënde, t'ia shtosh punëve tua të mira, është padyshim mundësi e artë, mundësi e papërshkruar që nuk mundemi Allahun ta falënderojmë. Po gjithashtu edhe të ndërvëllazër mirënjohje në raporte me njerëzit, uria nga njëre të mundëson me kuptu se realisht çfarë të lashe brengen kanë fukarat, të cilët nuk mbetin të uritur për shkak të adhurimit, nuk mbeten të uritur për shkak të qefit e dëshirës e vullnetit, po për shkak të mungesës së tyrave të mjaftueshme për të garantuar një ushqim të dinjitetshëm për ta e për fëmijët e tyre, një tesh saktuar e kështu me radhë. Prandaj të kthen në vetveten tënde që ti je mirënjohës ndaj Allahut për mirësitë e begatit që Allahu t'i ka dhënë, e të paksosh ankesat, e të paksosh vajtimin, e të ashtosh mirënjohjen dhe falënderimin. Madje edhe të ashtosh sadakan dhe bujarin, nga se tashmë e din më mirë, më drejt, çka i vije mos me pas. Dhe çka do të thonë, me i dhon dikujt edhe ai me pas. Prandaj pejgamberi alayhi salatu wasalam në muajin Ramazan e shtonte devotshmërinë, e shtonte përkushtimin, madje e shtonte edhe bujarin, e shtonte dhënien. Jo që i shtoi pasuria pejgamberi në Ramazan. Jo, absolutisht. Nuk shtoi bujaria pejgamberit në Ramazan për shkak se shtoi pasuria. Jo, por shtoi përkushtimi, shtoi lidhje me Allahun xhallahu ala. Andaj dhënia të ndërrozër nuk është e lidhur domosdoshmërisht me shtim të pasurisë, por dhënia, bujaria, solidariteti kryesisht ndërlidhen me shtimin e besimit, me shtimin e lidhjes me Allahun xhallahu xhelalu ku ti i bindun se atë që jep sot shumë frishki me gjithë nesër tek Allahu xhallahu xhelalu. Prandaj ky është një muaj që realisht shpërthen në veten tonë mundësi që ndoshta s'kemi besuar se kemi, mundësi të dominimit mbi epshin, dominim mbi varësinë, të shpallës së lirisë përfundimtare nga gjitha ngulfatet e epshit dhe materializmit. Një muaj i cili na kthen në realitet për të kuptuar begatit që i gëzojmë, të jemi mirënjohës, një muaj që shpërthen brenda vetes tonë forcat e bujarisë që kput zinxhirit e kooperacisë, e dorështrëngimit e kështu me radhë, e shumë të tjera që ky muaj i sjell. Prandaj jemi në prag të këtij muaji dhe me gjithë ato që përmenda e shumë të tjera, padyshim se konsideroj se është e mjaftueshme që zemra besimtare të mbushet për mallim e mallëngjim, edhe të mbushet me të vërtet një lloj dëshire të madhe që mezi pret edhe të lajmërohet se Ramazani ka hyrë. Të filloj me taravihën e parë e pastaj tutje me agjërim e kështu me radhë deri në fund. Allahu na e lehtësoft këtë muaj të bekuar të Ramazanit. Allahu na dha shëndet e bereqet e na ndihmoft që me të vërtet këtë muaj ta kalojmë si duhet, në përkushtim, në adhurim, në raport me Allahun, por edhe në parafrim me njëri tjetrin dhe gjithashtu edhe në shtim të dëmshërisë për kategoritë që duhet t'i trajtojmë, duhet mos i harrojmë, duhet t'i kemi pranë veti dhe t'u ndihmojmë me tëra që kena mundësi dhe potencial. Kërkoni falje nga Allahu, nga sa Allah është falës dhe është mëshirues. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalus salati wa atammu at-taslim ala khayri khalqillahi ajma'in. Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Të nderuar vëllezër, muaji Ramazan ndërlidhet edhe me kuptime të rëndësishme, edhe me vepra të posaçme,
por ndëlihet edhe me data të veçanta të caktuara që zakonisht i trajtojmë gjatë muajit Ramazan. Këtë Ramazan në prag të tij ne edhe e kemi 17 shkurtin. Një datë që për neve nuk është datë e zakonshme. Është data kur është shpall pavarësia e shtetit tonë. Realisht ka filluar pra asaj date më ndryshe shtetëndërtimi. Përpjekja që ta kemi një shtet, përpjekja që të lirohemi ka qenë përpjekje kahmotshme. Në altarin e këtyre përpjekjeve shumë njerëz, burra e gra, kanë dhënë me të vërtetë sakrificat më madhore të mundshme. Të gjitha formave, profileve kështu me radhë. Qoftë me burgosje, me internim, rrahje, vrasje, masakra të shumta kështu me radhë. Par dje keni pas mundësinë që të shihni apo dje nëse nuk gaboj, në qendrën e kulturës është hapur një ekspozitë nga Bashkia Islame për xhamitë e rënuara gjatë luftës, për të pa krimin e dorës barbare mbi shtëpitë e Zotit te Barekuhu Teala, qoftë në vendin ton apo në Bosnjë apo kudo qoftë. Domthonë, nga kjo dorë barbare s'ka shpëtuar as guri, as hekuri, as fëmiu, as foshnja ndjep, as plaku i shtyr në moshë, e mos flas për të tjerët. Dhe përpjekja jonë të ndërvëllezër për të heqë qafe këtë agresor, këtë pushtues, ka qenë me të vërtetë përpjekje e dekadave të shumta. E manifestuar sikur që përmendën në forma të shumta. Dhe ende sot vazhdon përpjekja që të lirohemi nga kurthat, intrigat e vazhdueshme që tenton ai të sjellë brenda vendit tonë në forma të ndryshme, që mos na lënë rahat dhe të dëshmon një lloj mos funksionimi normal të shtetit tonë. Prandaj pavarësia është shpallur, shënohet çdo vit, mirë po përpjekja jonë për ta ngulit edhe më thellë këtë pavarësi, për ta zgjeruar edhe më shumë dhe që të jemi një shtet normal, vazhdon tutje. Dhe ajo është e pandalshme. Ajo është e pandalshme. Andaj të ndërrozër, ne si musliman e kemi për obligim me rujt vendin tonë. Dhe kemi për obligim që të jemi mirënjohës çdo kujt për çfarë do kontributi që ka dhënë. Minimal, mesatar, maksimal, Zoti vlerëson. Të jemi mirënjohës për çdo kënd, kushdo qoftaj, për kontributin që e ka dhënë, që sot ne lirshëm ta presim Ramazanin, të falim taravit e kështu me radhë. Në kuadër të kësaj të ndërrozër, në raport me përpjekjet tona ka pengesa dhe ka probleme, sikur jeni dëshmitar. Konsideroj se një nga problemet e mëdha është edhe një gjykatë e cila po na rëndon çdo ditë me njollosje të vazhdueshme të një historie të famshme që ne mburrim me të, ajo është lufta e famshme që e ka udhëheq ushtria qëllimtare e Kosovës. Besoj që për çdo shqiptar, për çdo besimtar të këtij vendi, të këtij nënqilli, ushtria qëllimtare e Kosovës është krenari dhe nder dhe respekt. Nuk besoj se mund të ketë njëri i këtij nënqilli që e gëzon lirin këtu dhe mund të ketë një qasje negative apo mund të ketë një urrëtie fatkeqësisht ndaj kësaj ushtrie. E kjo ushtri nuk ka qenë absurde, nuk ka qenë iluzionare, po ka qenë ndërtuar mbi bazën e sakrificës së njerëz saktuar, duke filluar nga komandanti legjendar Adem Jashari, i cili u sakrifikua me familjet vet, e vazhdoi pasaj tutje ndërtimi i kësaj ushtrie, duke ju bashkangjit njerëz, burra e gra, nga gjitha viset për të treguar për kushtimin e tyre për atë dheu dhe për lirin. Në kuadër të kësaj nuk duhet haruar edhe komandantët dhe qëllimtarët që po dënohen apo po gjykohen sot, nuk e di me epilogun, shpresoj që dalin të pafajshëm. Apo nga se pavarësisht çfarë qëndrimi mund të kesh ndaj tyre si individ, si person, në kuptim të aspektit politik. Mendoj se tash nuk është çështja politike mu. Tash nuk është çështja partijake, është çështja e të kaluarës tonë, historisë tonë dhe të ardhmës tonë. Njollosja e kësaj ushtrie dhe individëve është e dëmshme për të gjithë neve. Prandaj kryesia e Bashkisë Islame i bashkangjitet thirrjeve për refuzim të një qasje të këtij denigruese ndaj ushtrisë qëllimtare të Kosovës. Kryesia e Bashkisë Islame së bashku me gjitha këshillat e saj dhe imamët dhe xhallarët të ndërvozër i bashkangjiten thirrjeve për drejtësinë në raport me qëllimtarët dhe në raport me ushtrinë qëllimtare të Kosovës. Me këtë rast është edhe organizuar një, s'po them protest, nuk është e protest, një marsh i paqes që të shprehet realisht pakënaqësia në raport me atë që po ndodh, me 17 shkurt, andaj kryesia e Bashkisë Islame fton besimtarët për pjesëmarrje masive, po edhe për pjesëmarrje të qetë, të dinjitetshme njerëzore, që realisht të shprehet në mënyrë të dur ajo që
ka të bëjë me traditën, kulturën dhe zakonin ton, në kuptim të drejtësisë dhe në kuptim të mbrojtjes së çdo gjë që ka të bëjë me vendin ton. Lutja Allahun e mënduar që Allahu të na ruan, të na mbron nga çdo qasje keqadashëse për vendin ton dhe për popullin ton. Të nderuar vëllezër, gjitha këto që i përmend edhe shumë tjera tregojnë se sa duhet të jemi të lidhur njëri me tjetrin. Sa duhet me dash këtë vend e me punu për këtë vend. Sa ka tendenca të shumta të ndryshme, të hapura publike, po të fshehura shpesh herë, që tentojnë që këtë vend na rrëmbejnë nga duart e nga këmbët tona. Të na bëjnë prapë të kthehemi në situata sikur se kemi qenë ndoshta më të vështira. Që një luftë që realisht e kemi bërë që kena pas mundësi me bë të shpallet, apo një luftë e padrejtë, ndërsa agresori tjetë rahat edhe të përgdhelet në vazhdimësi me privilegje të vazhdueshme që padyshim lëndon shpirtin e çdo të prekurit lënduari e të atij që sot se gjen ende babën ku e ka, djalin ku e ka, gruan ku e ka e kështu me radhë, nga se plaga e pagjeturve ende është plagë që neve na rëndon, ende është plagë që kullon. Plaga e sakrificave, plaga e gjenocidit, që ata që kanë ushtruar gjenocid mbi fëmijët tanë, mbi gratë tona, ende është plagë që rrjedh, nga se askush për këtë nuk është dënuar. Sa ka nga masakrat që janë bërë, me 10 njerëz të vrarë, të masakruar, gra e pleq, kush e dënuar për këtë çështje? Kush ka marrë dënim të merituar për këtë çështje? Domethënë nuk janë përparësi gratë, fëmijë të prera, e të dënuara, e fëmijët e vrarë në djep, këta janë përparësi, po përparësi që ka një 3-4 komandantë se pas kanë bërë diçka që nuk duhet me bë. Konsideroj që sinqerisht ka nevojë për një rishikim të drejtësisë në nivel ndërkombëtar, global të përgjithshëm, nga se një çështje e tillë nuk na bën më një rahat. Një çështje e tillë nuk na bën me kon të qetë, për faktin se na besojmë në vlera që Allahu na ka mësuar e ndërto është drejtësia. Edhe me armikun, edhe me njërin që ka qenë viktim, ka qenë i shtypur dhe nga shtypja ka dalë me largu agresorin, andaj besoj që kjo duhet na vëdison që të punojmë më tepër, të angazhojmë më tepër, të largojmë anash mos pajtimet dhe të trajtojmë si duhet mos pajtimet, por gjithmonë të jenë në favor të vendit tonë, në favor të zhvillimit të vendit tonë dhe të garantimit të sigurisë që e gëzon çdo antar e qytetar i këtij vendi, pa dallim race, feje apo entiteti. Të gjithë që janë pjesëtar të këtij vendi kanë drejt me jetu në këtë vend, mirë po, drejtësia duhet të shkon në vend. Duhet agresori ta merr dënimin e merituar që të qetësohet shpirti i nanës që ja kanë kap djalin para syve të saj, qetësohet shpirti i babës që ja ka vrarë djem para syve të tij e kështu me radhë, nga se nuk qetësohet ky shpirt pa e marr agresori dhe zullumçari dhe ai që ka ushtruar gjenocid dënimin e merituar. Shpresoj që ta shkojmë këtë ditë së shpejti, po mos e pafshim dunjë, ju garantoj që ditë gjykimit kena më pa. Nuk kanë mundësi me ikë për Allah xhalla xhelalu. Wallahi jo apëton. Nga se Allah ju premton se këtë drejtësi ka me garantu ditën e gjykimit ku secili ka me marrë dënimin e merituar, e ka mu kënaq shpirti i viktimës e atij që s'ka pas mundësi me egzu drejtësinë në dunja, ka me egzu ditë gjykimit. Prandaj të jemi në të drejtën tonë, të jemi në rrugë Zotit te barekotala, të përkushtojmë që duhet në emër të Allahut xhallahu ala, e Allahu ka më na ndihmu, edhe nuk ka më na lënë keq asnjëherë, sikurse nuk na ka lënë keq Allahu asnjëherë. Allah na ndihmoft dhe na uzoft. Allah na ruajt, na mbrojt nga çdo e keqe, nga çdo kush i cili nuk na do të mirën tonë. Kush që punon kundër vendit tonë, kundër fesë tonë, besimit tonë, kundër unitetit tonë, Zoti na ruaj prej sherrit të tij. Kush që ka agjenda të shaqeqe ndaj shkollave tona, ndaj rinisë tonë, ndaj të ardhmës tonë, na ruaj Allah nga keqja, nga sherri i tij. Allahu i uzoft rinin tonë. Edhe në mundësof që me të vërtet të shohim duke prosperuar, duke ecë përpara në zhvillim të qeshëm, në shkollim, edukim, edhe në gjitha profilit e jetës që të jenë kenari me të vërtet për të ardhmen tonë dhe për vendin tonë. Allahu i shëroft të smurit tonë. Allahu alesu dhimbjet. Allahu ndihmo familjare kujdesin për ta. Çdo kush që ka pikëllim, ka mërzi, ka të lashe, Zoti ja largoft. Allahu i ndihmoft. Kur që ka borxhe që kanë ngarkuar, e s'ka mundësi me i kthy, e don me i kthy, Zoti i ndihmoft me i kthy. Allahu i mëshiroft të vdekurit tan. Allahu na bashkoft me ta në xhenet, e na mëson që edhe ne të dalim nga donjaja faqebardh e Allahu i kënaqur me neve. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله